Marë si budget, por duhet tjenë barabarkisht gjithë barabartë saj përket investimët edhe në bazë Chart. kokë banorëve, por edhe në bazë të infrastrukturës. Duke zotë lekë ku plani nuk ka ambitor, as nuk ka mbitur asnjë gjurmë e ndonjë projektit të madh të dhe ndosë të bazës në, në aspektin e infrastrukturës. A mund të konsiderohet kjo për faktin që ndoshta ka përfunduar kanë përfunduar investime në infrastrukturë, me të cilat tashmë janë ndërtuar autostradat, një pjesë e tyre rrugëve rajonale janë në përfundim si, për pa për të cilat disa për cilat vërtet sik ne nisur dhe në për fshatra po ashtu, ka asfaltime edhe nuk ka nevoj më për investimet e tila dhe duhet ndryshuar strategia, si që dhe ka bërë vetëndosja? E, ajo që mund të them, do të thotë si kur të kishin përfundu projektet që janë njështë që i përmenda, rruga për Gjakov, kjevë za për pej. Për sigur që janë darë për atë, është për... Jo, për, nuk për janë darë dhe nuk përfundojnë asë në vitin 2024. Kë, këtu është problemi. Edhe tri vite kanë shku, dhe nuk i kanë shpenzu para që i kanë pas. Dhe vëtëm një... Shendul... Jo, të shku po akuzoni që s'ka, ska njësër asë një projekt të ri, mos është për fakti që s'ka që ka të njësë më në këtë drejtim. Jo, ka, për shemë ullon shtë autostrada duka gjinit, që i lidhë dikun 600.000 banor, që jonë takë sa pagusit matë më dhej të Kosovës, dhe unë i njëru komplet, komplet ajo ajo rajon. Mos flasim për Pej Mitrovic, prap që e lidhe kish bon qarkorën e autostradhën. Ose dhe prizren të tovë. Ose, ose prizren të tovë që po flitit dhe po e kanë marë me bon fizibilitetin. Ka mjaft një infrastruktur të investohet, sepse pa zhvillim të infrastrukturës, ska zhvillim ekonomik. Ska zhvillim as turizmit, dhe nuk mendohet shtetet kanë ecë para në këtë drejtimë por mund them që vetëm një shembul për e api ku kanë dështuar. I kanë përëmtuar 165 qerde, mandatin e tyre. Kaluan 3 vite, vetëm 5 qerde i kanë dërtu. Ja ku jemi. Mësë flasim për përëmtime tjera që është më tardë keqë, sepse janë simbolike ose fare s'ka njësur, dhe mendoj që mos flasim për politika fiskale, që s'kanë bëjnë me ato, për pos që e kanë bjellë qytetarën, i kanë bjellë në dërmarsit. Qartë. Sure. Ndërko, krejtë fara në fundi jemi, dhe të lekaj, në ledzim të parë, ka lejë projekt bugjeti, a presni që të merën parasysh dhe do të kontribuoni për ta bërë amandamentimin e këti projekt bugjeti, pra në prokomisione, për të provuar që s'pini të të përpara, ndoshta me ide se ku mund të ndryshohet? Po, ne pa tjetër do t'i insistojmë, edhe pse nuk ka gjasa, sepse nisim edhe nga përvoja akalume, si po për asë për një amandament i opozitës nuk ka kaluar, ose kanë kaluar njërë simbolike, në shifra shumë tulta, dhe kjo qeveri mendoj që është pandegjush më ndoj opozitës, dhe po e thamë, ja ka zonë frymen pluralizmit politikë, apo demokracisë. Dhe me që është koha tani për amandamentim të atë kërkesav tona, ne do të bojmë edhe për paga, edhe për shtesat femive dhejnë në 16 vjetë, edhe edhe shumë amandamente tjera, edhe për rrugë, edhe për qerdhe, edhe për shkolla, që largë edhe në shëndëci po ashtu, por mundë them që prapë për e përsëris, nëse nisim nga praktikat e kalume, fare nuk do të kalojnë. Të ju falendrojmë shumë që gjithë në më studi në për këtës. Të slasim të një preforumin ndërkomtar Ulpiana, i cilë është hapur e ku pëmarin pjesë shumë figura politike, por edhe të fush.